Mbydhja e institucioneve arsimore turke dhe siguria në plazhe ishin objektivi i dy interpelancave të thirrura në kuvend nga deputetja demokrate Ina Zhupa, duke kërkuar shpjegime për mbytyn e kolegjit Mehmet Akif. Zhupa sfidoi ministren e arsimit Devis Kushi të shkojnë bashkë në ambientet e tij për të parë standardet, por Kushi u përgjigj me vendimin e qytetës. Me thënë drejtën, në Shqipëri nuk kam parë një gjimnaz publik apo një kofsh publik me standarde më të larta se sa këto të dyja. Dhe e sfidoj ministre në arsimit që ja me gatshme që të ikim kur të doj ministra të dyja bashkë të më gjej një kopësht apo një gjimnaz në Shqipëri që ka standard të barabart me këto të dyja që i mbyllen, me shkollën apo me kopështin. Qo se gjej një të vetëm, atëhere po ke shumë të drejtë. Ju edhe shkollën që bët me 4 milion euro Sami Frashin, nuk e keni kur me standardet me Takifit, se keni shkollë që nuk ka as tabela inteligente, as wifi në shdo cep, nuk ka as obor, imaginoni tjerat. Ky institucion arsimor i ka dërguar dy shkresa Ministrisë Arsimit, por Ministria nuk i ka miratuar për shkak se pas inspektimit të kryer nga Drejtoria e Përgjithshme Arsimit para universitar, rezulton mos respektimi i standardeve ligjore, që lidhen me akt miratimin higjeno-sanitar, me standardet e ndriçimit natural të klasave, me palestrën, me mjetet didaktike për lëndën e edukimit fizik, e të tjerë. Në interpelancën e dytë, Zhupa akuzoi qeverinë se nuk ka certifikuar asnjë plazh si të sigurt, por për ministren e mjedisit dhe turizmit është shpifje. Ajo pika e vogël blu që ishte një investim strategjik, që ishte një tokë e mbrojtur që ja u jep privatit, por janë plazhe të sigurta. Dhe Shqipëria nuk ka asnjë plazh të certifikuar blue flag me flamurin blu. Nuk ka asnjë plazh të sigurt dhe asnjë plazh që plotëson kriteret që unë do t'ju them tani. Dhe përgjegjësi direkte për këtë ka Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, se Shqipëria është fillikat e vetme pa as edhe një pik blu. Se shpif para zgjë nuk ngelet, kështu që le të themi ca shifra se ato mbas e ngelen. 1196 parcela plazhi kanë qënë në vitin 2022 të menaxhuara nga bashkit. Sigurisht kanë qënë gjitha bashkë, por të shpërndara në të gjithë vion e bregdetit nga Velipoja deri në Ksamil. Kjo është e vërteta për kunder 1256 parcelave të menaxhuara nga subjekte, nga biznese, nga ekonomi që prodhojnë punësim, ta ardhura, taksa vendore, taksa qëndrore, dhe që na japin mundësinë pastaj të bëjmë pastrim më të mirë, rrugë më të mirë, ndriçim më të mirë. Nga data 1 janar deri në datën 30 gusht kemi numëruar 5.600.067 vizitor të huaj. Përkundër 4.384.000 vizitor për të njëjtën periudhë për vitin 2021.